Etnokulturë, panairi që bashkon botët në një vend. Ky panair vjen në Zvicër nën sponsorizimin e kompanive më të njohura të mishit Tekbir dhe Bereket. 3 ditë plot ngjyra, gëzim dhe përjetime unike. Ju presin, të hapura për të gjithë, nga çdo kulturë. Koncerte me artistët më të dashur. ربنا. Bizi yok say, git bul yeni aday. Senin için ihanet tanıdık olay. Yol uzar, gittikçe bu yol uzar. Son uzak çıktım da. Kaçma yarim, kaşların içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaş. Aktivitete të veçanta për fëmijë, mijëra produkte, nga veshjet te produktet natyrale, nga dhuratat te artikujt e kuzhinës. Shije magjike nga kuzhina të ndryshme të botës. Një vend ku kultura, këngët, argëtimi dhe shija takohen në një ambient të përsosur. Mos e humbisni, merrni familjen dhe përjetoni një eksperiencë që mbetet në zemër.